Kjo është atmosfera fantastike këtu në parkun Ryan në Düsseldorf ku tifozët e Shqipërisë. Serbi! Motrën! Dhe sigurisht që numri është i jashtëzakonshëm sa do të vjen e shtohet deri pas orës 17 kur do të bëhet një marsh thjesht spektakolar drejt stadiumit ku do të zhvillohet ndeshja. Po shohim që gjithë andej dominojnë gjyrat. Nga jeni. Trupoja, prej Irlande kena ardhë me e po. Edhe shipe kena morë Irlandezin me e po me shqipi. Dave, Shqipri! No, you can speak in English, no worry. Yeah. What do you think about the Albania? Yeah, very good, very good, yeah, brilliant. Are we amazing? Unbelievable, yeah. Amazing, brilliant. Për Irlanda, këna marrë me botë të fosërik për ne. Thank you. Kena shumë, ka shumë nga gjithë Gjermane tjerë që kanë orë thutë gjithë të bëjnë një të fosëri. Të plak për koptaren shqiptore. Jo, a të fuslaj, bro. Jo, tash të jemi lakë. Të pistu. E dim. Fitore Shqipria, Shqipri. Besojmë në fitore, sonde. Gjithësysh, besojna që 2-1 do të jetë rezultati. Gatal duhet me hupën se kanë jo në Kosovën ata. E vërtet. Duhet të gjbojnë një shimë. Për ndryshe do të mbisim sot, a? Do zoti nuk u intereso fitoria, edhe kismet. Kualifikimi. Edhe se shumë tifozë spanjoll për të ditë që kena pa thon i shoh fitoren ju se dom Italinë jash, nuk e di po e urrejnë shumë një në tjetrin, domon se ato Spanjë, Italia me Spanjën s'pa kanë mirë muhabetin. Kështu që do zoti përfitojmë këtë rast edhe. Falënderit, shumë suksese. Falënderit, do jemi këtu. Falënderit. Do të vazhdojmë të vizitojmë këtë park ku ka numër të jashtëzakonshëm të tifozëve shqiptar, atje kemi edhe muzikë shqipe, kështu që do të ecim pak. Thuhet që do tjetë pra një marshim spektakolar drejt stadiumit ku do të zhvillohet ndeshja në fakt i cili është rreth 3.5 km larg nga këtu dhe gjithë këta njerëz do të marshojnë pas orës 17 drejt edhe stadiumit në Düsseldorf. Është një atmosferë pa parë, numri këtu vetë se ka nisur që të mbushën njerëzit deri në ora 17. Kam përshtypjen që gjithë ky park gjigant nuk do t'i zë ata njerëz. Nga jeni? Po vim na miheni, jemi na Berati, çunat e Beratit. Qa presni sonte gjithë kjo organizim, gjithë kjo fest? Vetëm fitore. Sot po presim fitore, të japin lojtarët një shpirt, si kemi dhe në shpirt si tifoza në për rrugë, duhet japin dhe shpirt. Nuk jemi live. Serbi! Besoj që pamjet flasin vetë.